Pak dit pasi ish kryeministri Sali Berisha kundërshtoi ligjin për rritjen e pagave të deputetëve dhe ministrave me argumentin se rritja duhet të nisë nga më të varfrit, grupi parlamentar që ai drejton depozitoi në kuvent projekt ligjin për minimumin jetik. Në një dalje për mediat, deputetet Albana Vokshi dhe Sorina Koti thanë se opozita propozon që minimumi jetik të jetë 200 euro në muaj, i konsultuar me institucionet vendase dhe të huaja. Teksa kërkojnë dakordësi nga ligjvënësit e tjerë. Deputetet demokrate i kanë lënë 3 muaj kohë qeverisë për miratimin e tij. Ne propozojmë 200 euro minimumin jetik bazuar në studime. Kjo është minimumi që do marrin qytetarët. Pra, ata që kanë pas marrë ndihmë ekonomike 30.000 lekë, 40.000 lekë nuk do marrin më. Do marrin minimumi 200 euro. Të gjithë pagesat e pavarësisë së kufizuar, pagesat për papunësi, pagesat për pensione të fshatit dhe të qytetit, pra çdo pagesë nën këtë do kompensohet dhe do duke filluar nga 200 euro. Që i nevojitet çdo qytetari bazuar në kushtetut, bazuar dhe në konventa ndërkombëtare. Ne do bëjmë maksimumin për të lobuar dhe me kolegë të tjerë, të cilët vijnë nga Partia Socialiste, ndoshta ata që janë më të ndërgjegjshëm dhe më të përgjegjshëm në këtë pjesë, për ta miratuar 200 euro, i cili do të jetë minimumi jetik dhe çdo gjë buxhetore do të fillojë nga ky minimum. Për deputetët demokratë, kostot e këtij ligji mund të përballohen nga ndalimi i shpenzimeve të buxhetit të shtetit për aferat korruptive. Fatura mund të jetë e konsiderueshme, por nëse nuk do kishte korrupsion, atëherë kjo është mos e përballueshme. Pra nëse do hiqej dorë nga korrupsioni, nga aferat korruptive, nëse do hiqej dorë nga koncesionet abuzive, nëse do hiqe dorë nga pagesat për fushatat elektorale për të mbajtur karriken e kryeministrit, atëherë sigurisht do kishte para mjaftueshëm për të siguruar që çdo qytetar shqiptar të jetonte me dinjitet. Shqipëria nuk e ka të përcaktuar minimumin jetik, ndërsa disa kategori me mbështetje sociale nga shteti marrin shumë herë më pak se mbështetja e propozuar nga demokratët.